Ne folëm për disa gjëndje, si që është të mos thënit do të jo, dhe ka shumë persona që ndoshta dëmtojnë dhe veten e tyre, për të mos thënë jo dikujt që i ka kërkuar një favor, diçka tjetër, një sjellje, dhe ne e kufizojmë veten. Pra, kjo është pikërisht dhe e lidhur ngushtësisht me përqafime dhe puthjet e dhëna të tepruara që në fëmijëri. Pra, ju jeni kundër puthjeve dhe përqafimeve të tepruara tek fëmijët. Një studim në fakt, Aliona, tregonte që nëse ju e puthni vend pa vend në kuptimin në çdo lloj situate fëmijën tuaj, ata bëhen më egoist kur të rriten. Sa qëndron kjo tek ju? Tani, normalisht nuk duhet dhe bërë si punësh problemi që mami ty të puth kur ti bën diçka të mirë. Jo. Është diçka që ne duhet t'ja tregojmë që gjithkohë që fëmijën që duam biles, është një studim tjetër që e vërteton që thotë që minimumi duhet kemi një kontakt fizik, një prekje, një përqafim, një puthje 9 herë në ditë me një fëmijë që ky fëmija rritet i shëndetshëm emocionalisht. 9 herë në ditë. 9 herë në ditë. Është çuditshme. Një duke je duke kaluar tek dhoma ndalosh ta përqafosh, ti thua mund të të puth pak, mund të përqafosh. Ideja është që duhet të pyesim. Okay. Nuk ka një kufizim se sa duhet të shprehim atë dashuri, nuk por ka një dashuri të tepruar, por të pyesim, domethënë nuk na gjen asgjë nëse mund të puthi mami tani, sepse as unë shumë nuk dua që dikush më puthi gjë gjithë kohës. Ndihesh i bezdisur, nuk do diçka të tillë. Dhe pse nuk ndodh që për shembull ne ndonjëherë ja lejojmë këtij të panjohuri që vjen, thjesht ka qenë fëmijë, edhe na buzëqesh, okay, buzëqesh është diçka tjetër, ja shteti për shembull këto gjëra nuk ndodhin, të shohin automatikisht pse po ma shikon fëmijën ose pse po i buzëqesh ose nuk bëhet fjalë ndonjëherë ti t'i afrohesh, t'i aprekësh dorën ose ta përqafosh ose ta puthesh, siç ndodh këtu në Shqipëri. Në qartë. Varet nga kultura se ka shtete që edhe